ndëruar vlezër besimtar, të ndëruar xhamatin, për temën e sotit, inshallah taala, kam vendosur për me fol për një temë shumë të rëndësishme, por nuk e di se sa kam pas mundësi me aqëllu temës. Kësaj teme, apo kësaj ligjërate, shumë mirë ja ka qëllu Muhammedi alayhi salatu wasalam, sepse ka qenë i dërguar i Allahut. Kësaj teme, apo kësaj ligjërate shumë bukur, ju kanë përkushtu, apo ja kanë përkushtu sahabët, shokët e Muhammedit alayhi salatu wasalam, pastaj tabiinët, edhe tabi tabiinët. Kush jam unë që të foli rreth kësaj teme? Kush jam unë që të ligjëroj rreth kësaj teme? Një temë shumë rëndësishme për jetën e besimtarit. Ajo është dashuria e Allahut subhanahu wa taala. Dashuria në Allahun xhalla shanuhu xhalla jalaluhu. Nëse e pyet një musliman, apo qoftë edhe një jo musliman, hel të hibbë Allah, apo don Allah, apo don Zotin, pyetje shumë e madhe, apo don Allah, prej natyrshmërisë e njeriut, qoftë muslimani gjunaçar, qoftë një besimtar i devotshëm, qoftë edhe një jo besimtar, jo musliman, prej natyrshmërisë ka thënë, po unë e dua Allahun xhalla shanuhu. Ajo është kriju si gjithësis. I din ato nimetet të cilat nimetet Allah subhanu wa ta'ala ja ka dhanë. Edhe besimtari, edhe jo besimtari. Ka dhe prej njerëzve, ta atil që nuk e dojnë Allah subhanu wa ta'ala.